Shkolla që mban emrin e akademikut që është vrarë nga forcat serbe në luftë, Femi Agani, kremtoi festën e shkollës. Për këtë ka koqë u përgatitën nxënës e mësimdhënës që këtë ditë të shënuar ta festojnë sa më mirë e në këtë formë edhe ta lartësojnë emrin që mban. Ky përdjetor është edhe një përkujtim krenar për njëri ndër personalitetet më emblematike të historisë së re të Kosovës, i cili duke mbrojtur lirinë dhe duke projektuar pavarësin idealin barë kumëtar, i vuri themelet e shtëndërtimit të Kosovës. Gjurmët e ti janë vlerat të shquara të cilat na frymzojnë për kultivimin e gjeneratave të reja në edukim, shkencë, kulturë e atletari. Qëllimi në kryesor si institucion edukativ arsimor është promovimi i sjelljes demokratike në shkollë, përparimin e mësim, dhe ofrimi i kushteve të përshtatshme për edukim cilësor. Derisa u këndua u recitua për figurën e shquar, paraprakisht u përgatit edhe u hap edhe një ekspozit me punimet të nxënësve të kësaj shkolle të ndihmuar nga mësimdhënësit. Ne gjithmonë po mundohemi të kemi sa më të gjithanshëm që ta ndërrojmë emrin e Femi Aganit edhe të tregojmë sa më të mirë në të gjitha fushat e jetës. Kjo është një ekspozit në realizuar një fëmijë, do të thotë një ekspozit që kemi punuar në përkushtim. Meqenëse se hapësira në Kardikuzi ka më shumë punime, është një nderë që për festë të shkollës, për emrin e Femi Aganit të akademikut të top të ndërruar, ka realizuar këtë ekspozit. Në këtë ngjarje për shkollën nuk munguan ish mësimdhënës dhe drejtor shkollash, të cilët u uruan stafin për punën e mirë që po bënë.